Të para shumë partijake, shqiptarët kanë mbetur në një pozitë jo të volitshme ndërsa i përket lirive të drejtave si komunitet në Malë të Zi. Ky ishte përfundimi i tryezës së rrumbullakët me temën Shqiptarët dhe pluralizmi në Malë të Zi, që u mbajt në Ulqin. Korrespondenti ynë Ali Sala e përgatiti kronikën që po transmetojmë. 25 vjet pas zgjedhjeve shumë partijake, komuniteti shqiptar nuk ka shënuar në një përparim të pritshëm të pozitës dhe të statusit të tyre në mjedisën shumë nacional të Malit të Zi. Ky ishte përfundimi tryezës rrumbullakët me temën Shqiptare dhe pluralizmi në Malit të Zi, e cilë u mbajt në Ulqin me pjesëmarrës nga të gjitha fushat e veprimtarisë shoqërore në Malit të Zi dhe rajon. Organizatori i kësaj tryeze, zoti Nail Draga, shpreh shqetësimin me gjendjen aktuale të shqiptarëve në Malit të Zi. Pavarësisht të arriturat të cilët një aspekt janë edhe kosmetike, pozita shqiptare në Malë të Zi fatkesisht kanë ngjesur, është një status quo, nuk është sipas standardeve europiane, ashtu siç i kanë mjedisët multinacionale dhe multikulturore. Edhe analisti nga Kosova, Albinot Maloku, mendon se shqiptarët në Malë të Zi nuk kanë përfituar asa e shpritur nga pluralizmi politik. 25 vite pas zgjedhjeve të para të konsideruara të lira dhe demokratike në Malë të Zi, shqiptarët në këto anë nuk i gjenë në pozicionin e duhur, nuk i gjenë në pozicionin e mirë. Unë konsideroj që jo vetëm ndër shqiptarët e Malit të Zi, po gjithandaj shqiptarët sikur e kanë keq kuptu dhe kanë keq përdoru pluralizmin politik për interesat e çfarë do qofsh me ato. Të dy analistët vlerësojnë se coptimi i partive politike shqiptare në Malit të Zi kanë ndikuar negativisht në mbrojtjen e interesave kombëtare. Numri enorm i subjekteve politike pa via minimale të interesave kombëtare e ka bot vetën. Ky fragmentarizim i subjekteve politike me një numër enorm në gjithë hapsirën shqiptare, flas konkretisht për shqiptarët në Malë të Zi, ku një popullat shumë e vogël me një numër kaq të madh të subjekteve politike nuk i bën derë as subjekteve politike po as shqiptarëve në Malë të Zi. Për tek shqiptarët një herë kishim një parti politike, ndërsa më vonë kishim edhe pluralizmin brenda komunitetit shqiptar në Malë të Zi, që ka ndikuar shumë në mënyrë negative para fragmentarizimi, ku kanë dalur në sipërfaqe ambicjet lideriste, individëve dhe personet të ndryshme, duke përfituar nga momenti i pluralizmit politik në Malë të Zi, që është në shërbim të interesave personale dhe klanit të ndryshme, e jo të interesave të shqiptarve në Malë të Zi. Pjesë marrësit e kësaj tryeze parashtruan angazhimin serioz dhe konkret të kuadrove profesionale në avancimin e të drejtave të shqiptarve në Malë të Zi dhe në formulimin e një platforme të përbashkët që të të ndihmonte të kësaj çështje. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.